i nderuar kryetar i kuvendit, të nderuar deputet. Komisioni për buxhet punë transfere, konform rregullorës dhe rregullorës së re të kuvendit, rregullori i re i kuvendit pak ka ndryshuar procesin legislativ tek projekt ligji i buxhetit. Ajo që është e rëndësishme të kuptohet që në projekt rregullore është para po që çdo propozim amandament dhe propozim duhet dhe kërkesë buxhetore shkon në komisionin respektiv, edhe komisionet respektive pastaj raportet me amandamente dhe komente ja dërgojnë komisionin për buxhet. Kjo ka qenë trajtimi dy nivelor që është bërë projekt ligjit për buxhet. Dhe rrjedhimisht deri me datën 30 nëntor, ne i kemi prit komisionet dhe komentet edhe të deputetve, edhe të komisioneve për shirë dhe amandamente. Nuk po ndëgjohesh mirë, zoti Muja, a ka mundësi mikrofonin ose... Jo, që të si ju lutem, deputet? Urna? Apo dëgjohet tash? Tash pak ma mirë. Kështu, deri me datën 30 nëntor, Komisioni për Buxhet i ka prit komentet dhe rekomandimet e komisione përgjegjëse funksionale. Komisioni për buxhet pasoi datë është trajtu dhe i ka trajtu të gjitha amandamentet dhe kërkesat buxhetore, sikurse edhe mendimet e komisioneve funksionale. Pas gjitha diskutimeve, është miratur raporti me amandamente, Komisioni për buxhet ka pas disa ndërhyrje teknike tek pjesa tabelare dhe tek pjesa tekstuale. Ne i rekomandojmë deputetve që ky ligj të miratohet, në ndërkohë që seansa të vendosë për amandamentet e propozuara individualisht nga secili deputet.